Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Ja sti të përgatisni baklavan më të shishme ndonjëherë, mos harroni të shtoni këtë përbërës. Nëse po kërkoni recetën e baklavas më të shishme që keni provuar ndonjëherë, ja ku e keni. Ju duhen 1 kg miell, 20 shte për hapjen e petëve, 7 vezë, 4 të plota dhe 3 të bardha, 1 got uj me vaj, 1 got uj me koz, pak lëng limoni, 600 gram gjall dhe 750 gram arra të qëruara. Ndërsa për të shërbetosur duhen 1.5 kg sheqer, gjysmë limoni dhe 1 litër ujë. Kështu me radh, ndjekim këto hapa. Së pari, fillojmë dhe zëm brumin me miellin, vezët, kostin, vajin dhe lëngun e limonit, por nuk e zëm shumë fort. Dhe më pas e lëm rreth 1 orë të qetësohet, që pastaj ta ndajmë në katërsh. Se cilën nga pjesët e ndajmë në 22 kuleç të vegjël sa një kokërare. Pastaj, petët i hapim jo shumë të mëdha dhe i vëmë mbi njëra tjetrën duke i lyer me pak nisë shte. Kështu si që janë njëra mbi tjetrën, petët do të hapim një pet të madhe sa tepsia dhe do të ashtrojmë në tepsin e lyer me vaj. Këtë pet e lyejmë sipër me gjalp dhe i hedhim sipër arrat e grira dhe nëse dëshironi pak kanell. Të gjitha petet e tjera të brumit do t'i bëjmë njësoj, si peta e parë dhe gjithashtu i hedhim arra dhe gjalp. Por tek peta e katërt, pasi e kemi vendosur mbi tepsi, do të bëjmë prerjen e baklavas në formë ylli dhe lart do të hedhim gjalpin e mbetur. Tepsia, që është gati, do ta pjekim në fillim me 150 gradë dhe pasi të skuqet pak, e ulim temperaturën në 120 gradë. Pjekja do të shkojë rreth 4 orë që baklavaja të piqet dhe të kulloj mirë, por ndërkohë përgatisim edhe shërbetin. Në një tenxhere do të shtojmë ujin, sheqerin dhe vëmë të zi sa të trashet pak, por e kuptojmë që është gati nëse pika e shërbetit të kthoj të mos shkëputet. Truku është se shërbeti nuk lidhet direkt sa hiqet nga zjarri, por lihet 5 minuta dhe ja hedhim baklavas, e cila duhet të jetë ftohtë. Baklava familjare me peta të gatshme, receta e shpejtë dhe plot shije. Kjo do të jetë baklavaja më e lehtë që do të keni përgatitur ndonjëherë. Kjo recetë vërtet përgatitet me petë të gatshme, por ama butësia dhe shkriftësia arrihet përmes shurupit. Përveç se është e thjeshtë për të përgatitur në shtëpi, ajo është më e lehtë se ëmbëlsirat e tjera, që zakonisht anvisat përgatisin për fest. Baklavaja me arra, shurup dhe petë të gatshme është një nga versionet më të shishme dhe më të lehta të baklavas tradicionale. Mund të përgatisni një ditë më parë dhe ta ruani në një vend të freskët dhe ta shërbeni gjithmonë në temperaturën e ambientit, përbërësit për 30 racione. Ju duhen 12 peta të gatshme, 200 gram gjalpi freskët i shkrirë, 300 gram arra të grira, ndërsa për shurupin do t'ju duhen 3 gota e gjysmë me ujë, 280 gram sheqer. Përgatitja, si fillim ngrohen një furrën në 180 gradë Celsius. Siguroni që petat t'i keni nxjerrë nga frigoriferi rreth 20 minuta para se të nisni me përgatitjen e baklavas.
Nëse petët i keni patur në ngrirje, atëherë mjafton t'i nxirrni 2 orë para se të filloni me përgatitjen e baklavas. Nëse petët i keni patur në ngrirje, atëherë mjafton t'i nxirrni 2 orë para se të filloni me përgatitjen e baklavas. Lyeni me gjarpë të shkrir tavën ku do të përgatisni baklavan dhe lëreni me një anë. Vendoseni në të dy petët e gatshme dhe spërkateni me gjalpë. Mund t'i prisni cepat e petëve nëse ju dalin jashtë tavës. Vazhdoni me këtë proces derisa keni shtruar plot 6 petët e para. Ju kujtojmë që duhet i spërkasni gjithmonë me gjalpë të shkrir. Shtypni arrat por mundohuni që të mos t'i bëni shumë të imta. Dhe më pas vendoseni si një shtresë të barabartë mbi petët. Vazhdoni me 6 petët e mbetura, duke përdorur të njëjtin proces të spërkatjes së tyre me gjalpë të shkrir. Kur të arrini tek peta e fundit, lyeni të gjithë sipërfaqen e saj me gjalpë të shkrir, jo thjesht vetëm spërkatje. Siguroni që të rregulloni cepat nëse ju duhet. Pritini petët që dalin jashtë buzëve të tavës. Mendimin e një thike të mprejt, pritini baklavan në rombe apo katror. Vendoseni për të pjekur për rreth 25 minuta, ose deri sa të ketë marrë një ngjyrë të artë në sipërfaqe. Ndërko, përgatisni shurupin. Hidheni sheqeri në një tenxhere të thellë dhe shtoni ujin e nevojitur në recet, vendoseni në zjarr për të zier dhe përzieni gjatë gjithë kohës. Kur sheqeri të jetë shkrir plotësisht, uleni zjarrin dhe lëreni të valoj deri sa shurupi të trashet në formën e sherbetit. Lëreni shurupin që të ftohet, pasi duhet të jetë i vakët kur hidhet e baklavaja. Pasi baklavaja të jetë pjekur, nxirreni nga furra dhe lëreni të ftohet për 15 minuta. Ngadalë, shtoni shurupin që përgatitët dhe lejoni që ëmbëlsira ta përthith për rreth 35 apo 40 minuta. Sa po shurupi të jetë përthithur plotësisht, mund ta servirni për familjarët dhe të dashurit tuaj për t'i mahnitur me shijen. Kur duhet ta hidhni shërbetin e baklavas. Përveç shijes, shërbeti ka një funksion akoma dhe më të rëndësishëm. A i kthen petët krokante dhe të forta, në mrekullin që të gjithë shijojmë kur provojmë baklavan. Por nësë a i nuk përgatite si që duhet, prish shijen e kësaj e mbërstire. Mund t'ju ketë rastisur që shërbeti t'ju ketë dali holl dhe kështu baklavaja të jetë bërë e ujshme. Nga ana tjetër, nëse shërbetin e përgatisni të trash, petët e baklavas nuk arrin të zbuten dhe ngelin të forta. Kur është momenti i duhur për të hedhur shërbetin? Për ëmbëlsirat të cilat përgatiten me shërbet, ka një metodë që ndiqet gjithmonë. Kur është momenti që të hedhim shërbetin? Janë dy mënyra, ose shtojnë shërbetin e ngrohtë të këmbëlsira e ftohur, ose shtojnë shërbetin e ftohtë të këmbëlsira e ngrohtë. Një strategji e tillë ndiqet për të gjitha ëmbëlsirat, por për sa i përket baklavas, duhet të tregoni kujdes. Nëse keni përgatitur një baklava me peta të gatshme, duke qenë se nuk ju dëmtojnë shumë, shërbeti nuk duhet të hidhet i ngrohtë. Duke qenë se petat e gatshme nuk janë të freskëta, ato nuk qëndrojnë krokante. Për sa i përket baklavas tradicionale me peta të freskëta, koha kur duhet hedhur shërbetin ndryshon. Te kjo baklava, shërbetin duhet ta shtoni të ngrohtë tek ëmbëlsira e ftohur pas pjekjes. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video
në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!